ishte viti 189, viti i 10 i perandorit Komodus. Ishin vite të vështira. Madje edhe senatorët e Romës nuk kishin siguri për të ardhmen, por pa djenin e tyre, një burr nga Afrika e Veriut, me origjin nga Libia, kishte ardhur në qytet. A i quhet Viktor. Kjo është Libia në Afrikën e Veriut. Në lindje të saj, ndodhet Egjipti, kurse në perëndim, Tunizia dhe Algjeria. Dhe ky ishte dikur qyteti Leptis Magna, një nga qytetet më të mëdha të perandorisë romake. Shumë vite më parë, Libianët luajtën një rol të rëndësishëm në themelimin dhe rritjen e kishës së krishterë. Së pari, në kohën para kryqëzimit të Jezusit, pastaj pak më vonë, në ndryshimin e drejtimit të kishës për arritjen jo vetëm të judenjve, por të botës në tërësi. Dhe së dyti, në shekullin e dytë, drejtuan komunitetin e krishterë gjatë një periudhe të vështirë, në qytetin e Romës. Perandori Romak Komodus ishte një sundimtar gjakatar edhe ndiqte standardet e lashta romake. Ati i përqente të mbante armë dhe të vishte armaturën e një gladiatori. Romakët ishin të tmerruar prej ti. Brezat e ardhshëm e cilësuan si një të çmendur, një tiran mizor, por në vitin 189 askush nuk guxonte t'ia thoshte diçka të tillë. Gjatë sundimit të babait të Komodusit, perandorit Mark Aurelit, të krishterët që refuzuan të adhuronin perëndit e Romës, u persekutuan. Çuditërisht, për perandorin Komodus, mizor sa i, të krishterët nuk ishin objektivi i tij, por shumë prej tyre ishin ende të burgosur në minierat e ishullit të Sardenjës. Të dërgoheshe si sklav në këto miniera, konsiderohej si ti ishe i vdekur. Si mund të kujdese Viktori, peshkopi i ri i krishterë, për njerëzit e ti që vuani në këtë vend të tmerrshëm? Dhe si ndodhi që Viktori, i cili ishte një berber nga Afrika e Veriut, u bë udhëheqësi i të krishterëve në Romë? Çfarë fshihet pas kësaj historie? Në kohën e Viktorit, toka e Libisë krenohej me dy qytete kryesore. Në perëndim, ndodhej Leptis Magna, ku shumica e njerëzve flisnin latinisht. Në lindje, ndodhej Kirena, ku shumica e njerëzve flisnin greqisht. Flitej gjithashtu edhe gjua indigjene berbere e Afrikës së Veriut. Viktori vinte nga qyteti Leptis, dhe me siguri do t'i duhej të fliste latinisht si peshkopi i Romës. Në vitin 193, rreth 4 vjet, pas ardhjes së tij, një perandor i ri erdhi në pushtet. Septimius Severus dhe njësoj si Viktori, edhe ai ishte nga Libia, nga Leptis Magna. Perandori i ri ishte krenar për trashëgiminë e tij libiane dhe shumica e ndërtesave madhështore që mund të shohim ende në Leptis janë që nga koha e mbretërimit të tij. Historia e Kirenës na kthen shumë shekuj pas dhe çuditërisht në ishullin e lasht grek të Theros, që tani quhet Santorini. Rreth 630 vjet para lindjes së Krishtit, qytetarët e Therës vuanin shumë, pas disa vitesh thatësire në ishull ra një zi buke, dhe popullësia vazhdonte të rritej. Udhëheqësit e asaj kohe vendosën që një pjesë e njerëzve duhet të largohej dhe të shkonin në jug të brigjeve të Afrikës, në tokën që tani e quajmë Libi. Udhëheqësi i tyre ishte një burr i quajtur Batus, që në greqisht do të thot belbëzues, sepse në fëmijëri ai kishte problem me të folurën.
por në gjuhën libiane, të asaj kohe, fjala Batus do të thoshte mbret, dhe mbret u bë. Kolonia që a i themeloj në Libi, njihet si Kirenaike, dhe kryqëteti saj, Kirene. Në Shqip, zakonisht themi Kirenaika dhe Kirene. Ata vazhduan të adhuronin perëndit dhe perëndeshat e vjetra të Greqisë së lashtë, por gjithashtu zbuluan se disa nga perëndit që adhuroheshin në vend, në shtëpinë e tyre të re, ishin pak a shumë të ngjashme me perëndit e tyre. Një nga zotat grek ishte Apolloni, zoti i muzikës, poezisë, diellit dhe dritës së diellit. Si disa nga zotat grek, edhe Apolloni ishte gjithashtu i njohur për dashnoret e tij të panumërta. Sipas poetit grek Pindar, një ditë Apolloni pa një vajzë. Vajzën e mbretit vendas në Greqi. Ai ra në dashuri me të dhe e bëri një nga të dashurat e tij dhe e çoi në Afrikën e Veriut. Emri i saj ishte Sirene dhe grekët besonin se ajo u bë një nimf, një shpirt që jetonte në burimet ujore dhe prejnt. Ky ishte miti që fshihej pas qytetit të themeluar nga Batus. Sot, gjithçka që kam mbetur, janë këto rënoja pranë qytetit modern të Shahatit. Qyteti Kirenës kishte pasuri ujore të bollshme, dhe rajoni Kirenaikës ishte shumë pjellor. Historiani grek Herodoti e përshkruan bukur pjellorinë e tokës bujqësore. Territori Kirenës ka tre sezone të mira korjes. Sezoni parë, të korat e rajoneve pranë bregdetit piqen dhe janë gati për korje. Kur këto kultura të jenë mbledhur, ato të vendeve kodrinore, rajoni mesëm për te brigjeve bëhe gati për korje. Më pas, pasi të jenë mbledhur të korat e rajonit të mesëm, kulturat e zonave të larta piqeshin dhe ishin gati për korje. Dhe kështu, pikërisht, kur të korat e para ishin ngrën dhe pirë, të fundit ishin gati për të korur. Pra, sezoni korjes për Kirenët zgjaste 8 muaj. Por ndërsa banorët e këtij territori ishin të zënë me korjen e prodhimeve të tokës së tyre, nuk lan pas shembullin imoral të zotit të tyre Apollon. Ata besonin se Apolloni kënaqej me shturjen seksuale të tyre të çdo lloji. Nimfat, si sirenat mitologjike, ishin të njohura jo vetëm për bukurinë e tyre, por edhe për joshjen dhe dëshirën e tyre të fortë seksuale, duke i dhënë dhe një emërtim të ri qytetit që mbante emrin e saj. Ata madje mendonin se zotat e tyre u kishin dhënë një dhuratë të veçantë. Ishte një lloj perime e quajtur Silfio. Bima vlerësoi aq shumë në Kirene, saqë qyteti e kishte stampuar imazhin e saj në monedhat e tyre. Gjethet e Silfios mund të haheshin si lakra, dhe kërcelli në turshi. Por e veçanta ishte lëngu që mund të përdorej si ilaç. I importuar nga jashtë ose prodhuar në vend, Silfio ka qenë efektiv në trajtimin e një game të gjerë problemesh mjekësore. Por e marr nga një grua shtatzën mund të shkaktoj abort. Për njerëzit e Kirenës, kjo duke si një gjë e mirë, sepse mund të kryenin marrëdhënie seksuale pa pasur fëmijë. Të shturur, pa pasoja. Edhe pse kishte me bollëk në këtë vend, me sa dukej, nuk rritej askund tjetër, dhe njerëzit e tjerë e kërkonin shumë. Në një kohë të shkurtër, Kirenët filluan ta tregtonin këtë lloj droge për te i detit me zde, duket ironike dhe e trishtueshme, që në një vend kaq të vlerësuar për pjellorinë e tij, njerëzit ndisnin infertilitetin dhe abortin, duke shkatruar jetën njerëzore. Grekët humbën kontrollin e mesdheut. Republika e Romës u rrit dhe u fuqizua aq shumë sa në vitin 74 para Krishtit, romakët aneksuan Libin. Ndërkohë, ishte edhe një histori tjetër në Libi, që ishte e kundërta e asaj që treguam. Adhurimi i të vetmit Zot të vërtet, Zotit të Abrahamit. Me kalimin e shekujve, qyteti Kirenës
u bë shtëpia e një pakice hebrejsh. Për ta, aborti ishte një mëkat i tëmërshëm, dhe idhujtaria, ndaj çdo lloji tjetër, ishte tmerrësisht e gabuar. Mënyra më e mirë për ta ishte të mos e eksportonin atë lloj bime. Mund të bënin biznese që nuk e çnderonin Perëndin, pa shkelur urdhërimet e tij, dhe brenda komunitetit të tyre luteshin. Të hanin ushqim që ishte i pastër në fenë tyre dhe të respektonin Shabatin dhe ditët e shenjta të besimit të tyre. Josefi, një historian hebrej që jetonte në Rom dhe që kishte akses në arkivat e qeverisë romake, më vonë kopjoi një letër që ishte shkruar fillimisht nga administrata e Cezar Augustit, pak para Krishtit, për të mbrojtur hebrejt në Libi dhe të drejtat e tyre për të dhënë para në tempullin e Jeruzalemit. Por jo vetëm kaq, ata do të shkonin gjithashtu në pelegrinazh në Jeruzalem për të festuar festat fetare, veçanërisht festën e Pashkës. Ky udhëtim në këmb zgjaste një muaj ose më shumë, por me anije zgjaste vetëm disa ditë, nëse mbante moti. Rreth vitit 33, një burri i quajtur Simon e bëri këtë udhëtim nga Kirena së bashku me djemtë e tij Aleksandrin dhe Rufin. Padyshim, ata kishin planifikuar të qëndronin në Jeruzalem për ca kohë. Simoni duhet të pastrohej përpara se të vinte në tempull dhe të sigurohej që të mos prekte asgjë të papastër, si për shembull ndonjë të vdekur ose gjakun e ndonjë gjëje të vdekur. Dhe ai kishte marrë me vete mjaftueshëm monedha për të blerë një qenë të majmë për flim, ashtu si Abrahami dhe Mojsiu para ti. Simoni e kuptoi nevojën për t'i bërë një flim Perëndis. Duhet të shlyente mëkatin e ti. Ndërsa ecte rrugëve të Jeruzalemit, kalimtarët e shtynin sa para e mbrapa. Tregtarët shisnin mallrat e tyre. Fëmijët vraponin përreth dhe ushtarët romak shikonin turmat që shtyeshin përreth. Ishte rëmuj. Simoni dhe bitë e ti çan përpara mes turmës, dhe ajo që pan ishte trishtuese dhe mërzitëse. Ishte një burr me një koror me gjemba në kokë, i rrahur dhe me plagë të thella të shkaktuara nga fshikullimi sa i rrethte gjak nga rrobat. Ai po përpiqej të mbante një tratë të rëndë prej druri, që do të ishte pjesë e kryqit në të cilën do të gozhdohej. Pa pritur, burri u pengua dhe ra në tokë në mes të turmës, i pa aftë për të hequr më njan atë tratë të rëndë dhe të qohej në këmbë. Ushtarët romak sundonin në Jud, po ashtu edhe në Libi, dhe kishin autoritetin të detyronin çdo që të punonte për ta dhe zgjodhën Simonin. Ai u detyrua të mbante kryqin për Jezusin, të cilin duhet ta ngrinte dhe mbante pasi ishte torturuar. Në Ungjillin e Markut, Ungjilli më i hershëm që është shkruar, thuhet: një njeri nga Kirena, Simoni, babai i Aleksandrit dhe i Rufit, po kalonte duke hyrë nga fshati dhe e detyruan të mbante kryqin. Pse Marku e përmend Simonin me emër? Dhe pse i përmendi djemtë e tij, Aleksandrin dhe Rufin? Shumica e studiuesve besojnë se Marku e shkroi Ungjillin e tij kryesisht për kishën e hershme të krishterë në qytetin e Romës, dhe se antarët e asaj kishe do t'i kishin njohur. Kur Pali shkroi letrën e tij të famshme drejtuar kishës në Rom, në kapitullin 16, vargu 13, ai i dërgon përshëndetjet e tij Rufit. Ka shumë mundësi që ky të ishte i njëjti Rufi nga Libia, që më vonë arriti në Rom. Marku nënkupton edhe diçka tjetër. Këta tre burra, Simoni, Aleksandri dhe Rufi, ishin me siguri dëshmitar okular të vdekjes së Jezusit pak orë më vonë, pasi ai u kryqëzua. Në këtë rast, Marku i përdor emrat e tyre si dëshmitar okular. Kryqëzimi dhe vdekja e Jezusit është një histori e vërtetë. Kjo është e rëndësishme. Kryqëzimi i Jezusit përmendet edhe nga shkrimtari romak Taciti në kronikat e Romës perandorake.
50 dit pas kryqëzimit të Jezusit, 47 dit pas rinjalli së ti, fuqia e Perëndis u derdh mi deshepujt. Kjo konsiderohet si dita e par e filimit të kishës, të bashkësis së ndjekzve të Krishtit. Ditën e par, kur lajmi mirë për vdekjen dhe rinjallin e Jezusit, u shpal publikisht. Ngjarja përshkruhet në Bibël, në librin e veprave, i cili u shkrua nga një mjek i quajtur Luka. Në kapitullin 2, vargu 10, na tregohet se këtë ngjarje e dëshmuan njerëz nga pjesët e Libis përballë Kirenës. Sa e mrekullueshme! Këta Libian që vizituan Jeruzalemin dëgjuan fjalët e apostullit Pjetër, një nga dishepujt e Jezusit. Kështu tha Pjetri Libianve dhe të gjithë të tjerëve: "Më dëgjoni, Jezusi Nazareas, njeriu i dëftuar nga Perëndia ndër ju me veprat fuqishme, me mrekulli dhe shenja që Perëndia bëri ndër ju me anë të tij, siç edhe vetë dini, ai pra, sipas këshillit të caktuar dhe të paranjohur të Perëndis, ju dorëzua juve dhe ju e Zot, dhe me duart e të padrejtëve e goshduat në kryq dhe e vrat, por Perëndia e ka ringjallur, pasi e zgjidhi nga ankthet e vdekjes, sepse nuk ishte e mundur që vdekja ta mbante atë." Tani, ajo që është interesante këtu është përgjigja e turmës. Pjetri nuk u tall me faktin se Jezusi kishte bërë mrekulli, çudira dhe shenja. Nuk vije në dyshim që Jezusi ishte dënuar me vdekje në kryq. Gjithashtu, nuk u tall apo vu në dyshim kur Pjetri tha se Zoti e ringjalli Jezusin nga të vdekurit. Cili ishte reagimi i turmës? Tani, kur e dëgjuan këtë, u prekën në zemër dhe i than Pjetrit dhe apostujve të tjerë: "Vëlezër, çfarë të bëjmë?" Pjetri u përgjigj: "Pendohuni dhe pakëzohuni, se cili për jush, në emër të Jezu Krishtit, që t'ju falen mëkatet. Dhe ju do të merrni dhuratën e frymës së shenjtë. Premtimi është për ju dhe fëmijët tuaj dhe për të gjithë brezat, për të gjithë ata që Zoti, Perëndia ynë, do të thrasë." Të krishterët Libian vazhduan të ishin pjesë në historinë e Zotit në librin e veprave të apostujve, pasi Stefani, një ndjekës i Jezusit, u vra me gurë. Kisha u persekutua dhe u shpërnda. Të krishterët që kërkonin siguri shkuan deri në Feniki, që ishte pjesë e Libis dhe në ishullin e Qipros dhe në Antioki në Siri. Por këta të krishterë ishin të gjithë hebrejnë dhe ndan lajmin e mirë për Jezusin vetëm me hebrejnët e tjerë. Më pas, ndodhi diçka që do të ndryshonte historinë, dhe ishin pikërisht të krishterët hebrejnë nga Libia ata që ndihmuan për realizimin e saj. Burrat nga Qiproja dhe nga Kirena shkuan në Antioki dhe filluan të flasin edhe grekëve, duke u shpallur lajmin e mirë të Zotit Jezus. Dora e Zotit ishte me ta, dhe një numër i madh njerëzish besuan dhe u kthyen te Zoti. Pra, kjo është historia prapa kuintave. Historia pas historisë. Simoni, një Libian, mbajti kryqin e Jezusit për një pjesë të rrugës për në vendin ku Jezusi u kryqëzua dhe djemët e tij përmenden në Bibël. Libianët ishin të pranishëm në Jeruzalem në fillimin e kishës së krishterë. Dhe po Libianët ndihmuan në mbjelljen e besimit të krishterë në Antiokinë Siriane, e cila për shekuj u bë një nga qendrat më të rëndësishme të besimit. Por disa nga të krishterët Libian duhet t'i jenë kthyer në vendin e tyre, sepse vetë në Libi ekzistonte një kishë krishterë që u fuqizua aq shumë sa që dolën udhëheqës të shquar. Një prej tyre ishte Peshkopi Viktor. Kur Viktori erdhi në Rom, ai e dinte se të krishterët nuk njiheshin dhe qeveria perandorake i akuzonte ata për pabesi. Ai e dinte se 125 vjet më parë të krishterët ishin fajsuar për zjarin që shkatroi pjesën më të madhe të qytetit dhe shumë prej tyre ishin vrarë për hakmarrje.
por problemi ishte shumë më i thellë se kaq. Që nga koha e perandorit August në shekullin e parë, disa perandor romak konsideroheshin si gjysmë hynor. Jo në kuptimin e Zotit të plot fuqishëm, por si një shkëndi ose diçka hynore. Në Libi, në Leptis Magna, pas vdekjes së Augustit, një tempull i tërë ju kushtua perëndeshës Rom dhe perandorit hynor të saj. Në Rom dhe në të gjithë perandorin, të krishterët do i luteshin të vetmit Zot të vërtet që të bekon të perandorin, por për ta ishte e pamundur të digjnin Temjan për shpirtin e perandorit. Perandori nuk ishte perëndi. Tashmë, në Afrikën e Veriut, disa burra dhe gra të krishtera ishin ekzekutuar për shkak të refuzimit të tyre. Kur Viktori ishte në Rom, një numër i konsiderueshëm i të krishterëve u dërguan si sklevër në menierat e ishullit të Sardenjës. Sklavëria në meniera ishte diçka më e keqe se vdekja dhe nuk mund të bëhej asgjë për ta. Por edhe pse dukej e pamundur, ndihma po vinte nga vet obori i perandorit. Hyacinthus ishte një shërbëtor, sklav ose një liruar i perandorit dhe kishte qenë përgjegjës për rritjen e një gruaje të re të quajtur Marsia. Ajo ishte bërë konkubina e vet perandorit Komodus. Edhe Hyacinthus ishte gjithashtu një prift ose pastor i krishterë. Marsia filloi të kuptonte mënyrat e krishtera dhe i vinte keq për të burgosurit që vuanin për shkak të besimit të tyre në Krishtin. Të krishterët e përshkruan atë si një që e do Perëndin. Nuk dihet nëse ajo bë vërtet e krishterë, por ishte një zë në mbrojtje të përndjekurve. Marsia e thiri Viktorin për ta vizituar atë. Sirvos tuus i Kristi. Patu Boris. Ikaveo. Viktori i dha asaj një listë me emrat e të përgosurve të krishterë në menierë. Dhe Marsia njihej për aftësinë e saj për ta bindur perandorin Komodus të urdhëronte lirimin e tyre. Hyacinthus u dërgua në Sardenjë për të siguruar lirinë e tyre. Unë mendoj se Hyacinthus duhet të këndjerë kënajsi kur ka parë të krishterët e tjerë të çliruar nga ato minjera të të mërshme. Komodus mbeti një sundimtar gjakatar dhe manjak deri në fund. Por, ndoshta nga ndikimi Marsia dhe Hyacinthus, ai në fakt u bë më tolerant ndaj të krishterëve se sa perandori para ti. Më pas, më 31 dhjetor në vitin 192, Komodus donte të parakalonte para popullit romak si gladiator, në vend që të dilte nga pallati me rrobat e tij të purpurta. Marsia dhe tre nga këshilltarët e tij u përpoqën ta bindin që të mos e ulte pozicionin e tij si perandor. Por për shkak të kësaj këshille, Komodus i dënoi të gjithë me vdekje. Shpejt, ata komplotuan së bashku dhe organizuan vrasjen e tij në të njëjtën ditë. Pasardhësi i tij, perandori Pertinax, sundoi për vetëm 3 muaj në vitin 193. Para se të vrite nga rojet e pallatit. Pushteti ishte në duart e rojeve dhe ishin të gatshëm t'i shisnin titullin e perandorit atij që ofronte më shumë. Didius Julianus, një senator shumë i pasur, bleu postin e perandorit. Me urdhër të tij, Marsia u vra. Dhe veta ju vra vetëm 9 javë
pasi ble operandori. Më në fund, pushteti ju dha Septimius Severus, odhëheqës i shkëlqyer ushtarak, dhe u bë perandori madh. Severus ishte gjithashtu me origjinë nga Afrika e Veriut, nga Leptis Magna në Libi. Pra, sado e jashtëzakonshme që mund të duket në këtë kohë si peshkopi i krishteri Romës, ashtu edhe perandori ishin nga Afrika e Veriut, nga Libia dhe me shumë mundësi nga e njëjti qytet. Gjatë gjithë kësaj periudhe të trazuar, ndikimi Viktorit që drejtonte kishën në Rom, u ndje shumë për te Italisë. Të krishterët ishin ende duke u persekutuar, ndaj Viktori ndjeu se duhet të bënte diçka për ta mbajtur kishën sa më fort dhe të bashkuar. Por çfarë mund të bënte? Kishte të bënte me datën në kalendar kur të krishterët festojnë Pashkët, ditën kur Krishti u ringjall nga të vdekurit. Jezusi dhe dishepujt e tij ishin të gjithë hebrejnë dhe përdornin kalendarin hënor hebre. Kishat nazi vazhduan këtë traditë në përkujtimin e datave të kryqëzimit dhe ringjalljes, duke filluar nga dita e 14 e muajt hebre të Nisanit, pavarësisht nga dita dhe java kur ndodhen. Por kishat në Rom dhe në pjesën tjetër të perandorisë romake përkujtuan kryqëzimin të premten më të afërt dhe ringjalljen të dielën. Viktori besonte se kishat nazi duhet të ndryshonin traditën e tyre dhe të përshtateshin me të gjithë të tjerët. Kur ata refuzuan, Viktori nuk komunikoi me to, duke i përjashtuar nga komuniteti krishter. Kjo lloj përpjekjeje ishte e gabuar. Ireneu, peshkopi i Lionit në Gali, i cili ishte një teolog i madh, e kuptoi më një herë gabimin. Ndaj Ireneu i shkroi Viktorit: mos marveshja këtu nuk ka të bëjë vetëm me ditën, por edhe me vetë karakterin e agjërimit. Disa mendojnë se duhet të agjërojnë për një ditë, disa për dy, të tjerë për më shumë. Megjithatë, në të kaluarën, të gjithë ata jetonin në paqe me njëri tjetrin dhe ne jetojmë në paqe. Vetë dallimet në agjërim shërbejnë vetëm për të demonstruar unitetin ton të besimit. Asnjëherë kjo çështje nuk u bë bazë për të përjashtuar dikë nga bashkësia. E gjithë kisha ishte në paqe, si ata që e kremtonin ditën, ashtu edhe ata që nuk e kremtonin. Ireneu kishte të drejtë. Me sa duket, Viktori nuk e vuri re dallimin midis doktrinave që janë thelbësore për besimin dhe mënyrën se si ne shprehim atë besim aty ku ka vend për tradita të ndryshme. Ai po tregoi legalist. Gjithashtu, udhëheqja e krishterë nuk duhet të detyrojë traditat tona të tjerëve. Tani, Viktori bëri një përpjekje tjetër për të forcuar kishën. Dhe këtë herë, kishte të bënte me gjuhën që duhet të përdorim në lutje publike dhe mbledhjet e kishës. Më lejoni ta shpjegoj se për çfarë bëhet fjalë. Në ditët e perandorisë romake, gjuha e përdorur në zonën lindore të Mesdheut, duke përfshirë Egjiptin, ishte greqishtja dhe ishte gjuha e Dhjatës Re. Në Itali dhe në zonën perëndimore të Mesdheut, gjuha që përdore ishte latinishtja. Dhe ishte gjuha zyrtare e shtetit romak. Në Rom, në mesin e shekullit të parë, njerëzit e arsimuar mund të flisnin dhe lexonin të dyja gjuhët, latinisht dhe greqisht. Pra, kur Pali shkroi letrën e tij drejtuar kishës në Rom, ai shkroi në greqisht. Por nga fundi i shekullit të dytë, Viktori e dinte se në kohën e tij shumë njerëz në perandorinë perëndimore, duke përfshirë pjesën më të madhe të Afrikës së Veriut, nuk kuptonin greqishten. E megjithatë, kisha ende përdorte greqishten në leximin e shkrimeve dhe në lutje. Viktori vendosi të dërgojë udhëzime që lutjet në kishën në Rom dhe në perëndim duhet të ishin në latinisht, në gjuhën e përditshme që njerëzit e zakonshëm përdornin.
nuk ndodhi më një herë, por ishte një fillim i mbarë. Viktori kishte bërë gjën e duhur, dhe këtë herë ai kishte parë ndryshimin midis të kuptuarit të fjalës së Perëndis, e cila është thelbësore, dhe gjuhëve në të cilat ne e lexojmë atë, të cilat mund të jenë të ndryshme. Për këtë çështje, Viktori pati të drejtë. Perëndia do që ne të lexojmë Biblën dhe të lutemi atij me fjalë që kuptojmë. Në ditën e rrëshajave, kur fuqia e Perëndis u derdh mbi kishën në Jeruzalem, Perëndia, me anë të një mrekullie, bëri që dishepujt e Jezusit të flisnin për lavdinë e tij në shumë gjuhë të ndryshme. Zoti nuk insiston vetëm në një gjuhë në lutje. Kur lutemi, Perëndia na kupton në cilën do gjuhë që flasim. Në fund të fundit, Zoti është Zot. Ai kupton gjithçka. Në shkrim, ai vetë ruan mesazhin nga brezi në brez. Kur përkthehet në një gjuhë tjetër, ai udhëzon përkthyesit që të komunikojnë fjalën e tij në zemrat e çdo kombi në tokë. Pyes veten, a ka menduar ndonjëherë Viktori për atë që Simoni Kirenes kishte bërë për Jezusin mbi 150 vjet më parë? Ne patjetër që shohim një paralelizëm këtu. Simoni nga Kirena la shtëpinë e tij në Libi dhe shkoi në Jeruzalem, ku pati privilegjin të mbante kryqin e Jezusit një pjesë të rrugës. Kjo i ndryshoi jetën. 150 vjet më vonë, Viktori u thirrë të lindte Libin dhe të shkonte në Rom, ku pati privilegjin të drejtonte dhe forconte komunitetin e krishterë. Nëse do të ndodhë që të thirremi të marrim pjesë në vuajtjet e vëllezërve dhe motrave tona të krishtera për emrin e Jezusit, le të kemi të njëjtën forcë dhe bindje ndaj Zotit që shohim te këta dy burra nga Libia.